Përshëndetje, unë jam Kejklin Bejdo, jam 10 vjeqe, jam në klasë 4, ërtë vinga Durësi, më shkoj në shkollën Hasan Koçi dhe kam zgjedhur të lexoj Izadora Mushkun për kamping. Unë tashi do lexoj një pjesë nga Izadora Mushkun për kamping, pjesën time të preferuar, dhe po filloj. Mund të digjoja vetëm zhumën e ditit, kur hapa sytë dhe e gjithçka ishte e mjegull dhe e gjelbërt. Shtriva krahët për para drejt nga biberoni. Izadora thiri mami i e manitur. Përshëndetje, unë jam Kejdisi, jam motra e binja Kejkelinit, kam ardhur këtu në Tiranë te Albasi për të lexuar librin Izadora më shkon në shkollë. Mami sajo është zan, ndërsa babi sajo është vampir. Vetëm ajo është pak nga dhullu. Pra kurë të gjithë shkonë për kampingën në Begdetën, disa gjëra jo krejtë normale mundet të ndodhin. Sa libe për lexonti? Izadora mu shkon për kamping. Qa të pëlqeu të të kjo liber? Mua më pëlqeu kur Izadora mu kapi i lepurushin roz, kapi putën e lepurushit të roz dhe u vërtit në ajer. Çfarë pjesë të pëlqeu? Mama pëlqej kur unë e purushi roz, po me ndonë të si ku po fluturon të po. Po në dëvërt e te kishte kapur Izadora dhe po e kishte kapur prej putre. To ishin dy librat e para që ne lexuam. Unë me zi po presë të lexoj Izadora mu në kalit linjan. Ndërsa unë me zi po presë të lexoj Izadora mu shkon në balet.